sad jam i na tilu pejet po, edhe tak se më lata 200 se e kom blej dje, edhe sad jam i këna më dilësit, në më thoi i kom blej dhe ato, i kena 3 atë jam, që jam, vish tak shion këtë ti vëzitëm, i na goti këtë më duket të këtë veni këtë të më më këtë transportin se e kam bot jam, shumë interesant se e kam bot, që ta që shion me dhe vet jam, shta nulli, vish pak jam, o kon që ke po. Që e vish pak dhe nuk fit dit së me mu, se pas ka dy heq të ma e gjon qike, edhe ku ka ma e shtrej. Hajdje. Ta këshirëm djem që ish duke të sasun e vetë se di, qene djem. E kina një transport të ronda me thonë, ko që do të në i ka dhe kë, qene djem. Sh një pomje e lit. Qene. Fa po me djem. Kshene djem të këshira e kanë lirë kajt mirë. Kshë kanë qitë në drosa, kshë. Nej zjem. Këtë për në kallë zëndi shka. Kshene djem i në në për cilën e dë kumbal. Kshene djem. Jena në dy, për cilë dy ku më bapë një atë këshenë. Që policia këtë e kanë blokovurën. Vejtëm të me këshu se jena me një transport kënë qa si të ronë. Qena gjem ku më për pora e kena ku më bën. E kena dhe ku më bën për mas djemë në zgabu fëshën e po qëraj. Kështë e përso të dalu qëraj. Kë për para me, jone të me gosin mes djemë se kërë shumë. Kërë gja i madhë. Këshenë djemë. Në tome të zdi se djem jam t'i vëzit së është. Ka që një familje t'i malë më pëjtia që ka është. Ne i djem këtë nuk në nolin asë në t'pitski asë kërë. Ka që asë në samafurë nuk nolin. Djem që të kam është i qëton këthejse. Në t'ku që ndjem gëzej me hi, që djen. Djem a me e hoku. Qem djem që për nolet këmi, për më pretë. Që e djem t'ju në gjitë, jam këshon ka dalin atë ju në gjitë. Ku ku ka dole. Djem në kam të mujtë mu në gjitë, nështë e nëzët në në pasën e gjujta. Djem në kam të lu me valan. Që se ku mund tu, dyrave pa vë djem që to për e të po. Të të mëtë njërë djemë nuk për nëgjitë të kamionin ma shumë. Ka gja një pesht mollë dhe ka. A i ka me për mas. Ne zemë së nuk gëzojna një go me të zdi se e kena që i kere. Kështë i më shumë djemë, se kështë i këshë së pasyre. Pa zemë këtë për më mirë më lejmë rënë, për shdo sëllë do me fa. Sa të konurë, që policia për andollë. Që e djemë. O kam jetë zeknal për mu këfëj. Policia dhe më. Ko që rëndi e miko, ko që do t'u në. Më në fol dhe më, më në zipën gjitët. A dhe më për më jetë zikënë më me për qitë. Nuk e di pëse. Në ka do zignoj për me nul, për po cik gas. Zem, djem shumë interesant që kem në për cilën e di ku mba. Shumë interesant të kanë bo e o takë simulaturën djem. To dë veç djem e blej. Dhe me thot që dhe me thot që djelësit që i kanë bo, shumë e kanë bo interesant. I kena dhe tira dhe më patu halos mi ka qelë dhe se i kumë blej. Vesh në ta dhe i djem më të këta nuk i vëzidin.
Memenze po mezi, a memenze. I kena dikon edhe 3 euro këtu, edhe 4 euro gotë e luj. I kem, kesh e lare. Dhe më shtira posa për i gojë që se familjet e. Kua gjani fa, a i pëmas o i kumbi. A i kumbi tjetë, kështë në djemë. A i nuk përminol kire, dhe me thonë. Për mësë me mua vit. Për ne i djemë shumë fërë dhe kanë bon. Që e djemë në mëj me dosh me kalu këto. Për të të minejt për porë. Në më pëmas o abita, në falë në. Shumë fërë djemë të shko transporte. Ta kumba. Në për cilën e ty nëse jam. Qerdja, mëj me doshë me kalu, me te kalu. Edhe kërgja me minëzot e mrej kamionit, vesh ma i shpecja jam. Po ne kanë të më thot jam qka që të liush me mi vëzit kamionit. Nuk e zeri ma shpejt. Se mi dollë jam para ty nëve, qështja kun po dhe më thonë, dhe më thonë, dhe më thonë, së bëjsh mi o shpiru, dhe më thonë, nuk më një mi vëzit para ty, në apet dhe më e bo resta, dhe më thonë, qëtë dikën, me distu në më zgabu fëshonit jam. Shumë fa djemë është i në shku këtë transportim. Ne idem kohë transport atyra, e kom blej edhe 2 cërpa i kom blej. E kom blej dhe më thot djemë edhe një me trejna më zgëpur, edhe një me trejna me boj trejna djemë. O më qëto djemë shumë fa të e kanë bo, halloli kufte o taksim në të dyqe. Djemë e kom blej online dje. E kom blej online me lu. Ve shumë interesant djemë me qëtë kam jenë, me qëtë mi garkesë. Se e kohë që kjo kamion e jam, qërë edhem tash, o kam jep lej mrema i vapë për para dhe me thonë, për me dollë këtë qëritin tjetër, a i për mas një edhem dhët me dollë, për me lijuën e me dollë anejnë, a jo nën, wow, bashti me këtë qitë full, se djem a i dhët me dollë anejnë, kështë nej se që a i halos kë ka dollë, e disa i dhët me dollë, jem të anej me dollë anejnë, për mi dalu kiret për mës me na dollë, për mas dhe mës me na bondeshje. Shpesaj djem që kom ju pëlqy, që kje video se jina të e bo me një transport kërgja si tonë ta zignal dhët me më dhëmë duket e për porë në përdo që kërgjës para voktit policini kam më duket ofë po më duket mu që jeste kërë kërë i policis që edhjem ajo mjep zignal nejtër shpejtësin sa u ka e me dhëshka u ka thet nuk e di bas së mi do me lezot jem kërgjë kod jem mëna me lu multiplayer e kjena full në verzion. Full. Dhe ma i shpejtja jam. Edhe o shumë interesant jam. Se që ta është këtë jena në përëksim. Së përdi më ngështis asë janë. Kime po atë të na fotografu me aparota. Kështë e për interesant ju duket me një kamien. Me një qësi sani. Nuk përdi atë jam asë qëka është. Së për duket jam qëka mundet me kon. Dhe shumë me i furt e koka. Kërë gjatë gjandë jam rëmëllak të koka. Ve shumë mi nga kejz jam interesant. Ishtë përdojt jam uvojt që mëj me bondeshje, mëj mi mshu këti përpora. Edhe tani ju kalzovat jam qatë baj me që të kejrë se i kam, edhe vët dishka më ka kalzovat jam. Se njëse ko rras dishka në vuj, e di se me vët tani ta zërë i bojnë e i sen. Për në zbeset jam se dolin pej kejrë, vëse pi kumbo. Dik që jem të ashtë djem që ishë po mëna me shku dhja t'jem. Ta këshën të ashtë djem mirë, të në shku gjallat në rrina. Që të ashtë djem e këm kalu gjallajtëm, për... Qërë atë nalë djem, këshën atë nalë. Më dhe iske dritëm për mas djem se kena minga këm. Qërën e djem e tosh mëje e kalaj. Aj për mas për më interesant që ka u ka ban qërë. Qërën e dhe për i gjonë është, ju kallë zërua, dhe kejrët jam i këshin në rrugë dhe me thonë që e dhem të pesha. A ku e këm posë qëka kune, kështë jam nuk ka posë të pesha. Miro është të shku. Ua, për i më shëjqë ati në lejle, qo qaj.
Mada ke si kari që ty nëse këtë dhe këta që si në gjyët njëjtë të pasën. Djenë këta që të mëllojnë lajmërën për me këtë qitë. Që raj, që tiga. Që këtë pas që i njëjtë si qikë. Më nëzë përna një rejtë jam. Kërë gjatë i shkuqë të ashtë edhe 2 ore 19 minuta për 90 në lëj. Jam për du të më të pijim shaj. Wow, hej, jam dënu në policia. A policia, që avë? Për nëjë që policia më së ujme në dënu. Ku me ditë jam që shë me nej atëm. Që. Hajde, gaj ma shpet, gaj. Që djema dhe një këmbi që të e kem. I pa du të më të tut djemë që po kë qit. Pa du të më të tut djemë se vish këtë im shë e go. Ne izjem t'i gaj pak shtë me disë rrugë se kë gja i gjonë. Në fakt du t'mi gajnë qatë qëret që shatë e ma bon. Po djem tash, na e kena një minga kej se kem. Kënde që ty në kamiju në na i e na kua gja. Ma të mlaj, kështë vishë me djem. Wow, kështë ka e shë e rrugën jem. Po dhe kem. Ua, e ma i shpejt asho. Pretëm tja baj me dritë. Pretë. Jo. Nuk e ditë janë thash ka dujmë, vishë ta viti pak që të me ka thama këne. Kua gjatë jemë... Gjemë dujna me bo që të video komplet, nuk dujna me bo me preje dhe me thoa, për të pebojnë atë jemë dhe i qëkujnë atje, dhe të bo të so minuta dhe të bojt, dujna me bo të jemë pa e prej videon, dujna me shku komplet që shtë dhe këshu më gjatë rrugës që shina shku krejt. Tash ta këshirëm. Nejse, se mos përna lejmërën kërë në i sen. Se dhjemë i mimë shku nge pek gup. Ta ne në nëllet. A i përman së busë për minullë që ta kire. So në ka në dhjemë këto shumë gjonë. Kështë në dhjemë këllu në për mas neve, kështë në. Kështë në dhjemë policia, kështë. Ajo ty këtë qitë për tutë nëse për më shaj, tja bëj me drita. Uaj, më shuva. Më falë, ne. Po t'jam kë fasane. Kua gja i madh jam. Qe t'jam që i thash, këshen i kak, këshen. He, bravo. Kuk? Ta që jam të mbush full gaz, edhe s'po mejtë, sa. Mirë, është dhe mirë, të na shku. Ne në për cilën e këna posë dhe jam të mirë, shëfejrat mirë tonë, që e policia dhe jam. Nga të neve, me një pasat, jam të na te i kaluën, ja baj, ishte ti. Me drita për ja baj. Wow, kërë është tim që u këti. Ja, ajde, my friend. Going. Që edhja mi ka në instalu dhe kejre të reja, në me thonë. Tonë nuk kam të kuptu këta pëse së përrin njoni e ne, njoni i këni për mësë miliju kejre të më mua vit. Për ne ishtë janë këtas për dojmë mi bloku 2 shërita, se në fakt këno këtë sa sen mjeti madhë. Pup, shtim që nga pek vuhet, o pup, zhë. Wow, pu këqit. Kate që në dishka pas i ko që këtë komunit jam. Jam i kredit për me blej. Po të dhemi këshu se po bajnë dejshë. Këshu në dhemi qëfa ure që të dhishka për fri më të nga kalëzu. Ka për frin. O, oh, qysh po gëzimë më ma vit. Po te. I mëshej që ati e... I mëshej që ati zide që të...
Ne, se që edhe mi kanë instalu dhe kejre këgjat mira dhe me thosë si njetë reale, që edhe jam dating të atë që ka o që një anikë se mollë dhe që atjet e këra. Po do edhe mu e ujtë se veç këti më shaj. Edhe këshirë më djemë, sohë në më ka bo, që edhe jam televizirë e si jodha, që një këshirë, këshirë, këtë e veja, garan. Ani se një zhja, klan Kosova. Nuk e di jam zë po as bash mirë. Djam tabelat i ke na kohë i patëm Belgjikës, të ke për kalisë të kë ka Belgjikës sa kamionin e kam të kyl. Kyl, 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 kyl. Ev, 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 ev. Ua, co bo vetë, se të skuina ma shpejt, se jam mund tu. Ju anë e djam për shëfejle. Po do djam i nejt, te të, kështë e në djemë, për nga të për të të minaj. Se për i gohë kështë shumë ka dalë. Që është ashtë për këtë qitë në këtë dhejës. Djemë nuk o fajë dhe kam ju nëse e konë një nga kesë. Këtë që asit më dhe. Qënë, qënë. Djemë të asha kam bëllë dhe me thonë. E o takë se më natyri. Po më ishe e vishë mi blej. Update, kështë kom e ditë në ashtë takë ka. Nuk e di. Që në të të sotë më lejmë upe me dola në ina, i vishë t'i dhoshë t'ko vatsë. Tash nuk e di se i këmë lejtë bërësaqë, pa hiri. Që në t'jem qka banë, që që që, o ka qëtë, o ka qëtë, dhe më në në lozin kaj. No! Dej del a i ti të t'jem, në mo dej del a i për mas neve. Në nuk gëzina me dola në, që e t'jem e në ullje. Hajde t'i lani. Dej, dej sa e ka në ullëm duke qatë ka. E kam po t'jem se uhin një kërë këshënë. Po e të co e bu. Nuk e dit, jam t'osh dhët me pyt kjo dejt na, dhe më thu dejt na alien. Dejt a liven që t'kea me ec, edhe që ton. Ta një nga kuzina me him. Cool, jam. Shumë fatë e kam bon. Qa më ka thet? Aha, në kështi që rrugës djemë është tash. Tash djemë të akshirëm qa kome në ndërët që knejnaj. Dhe me thonë këpë e porët e nga dhonë zignal. Që në djemë këta janë të nga kallëzu dhe shka ma kujdes me i gëro. A pe nëzan. Dhe djemë mësme në mësme nëzan. Se u ti të lo shnaban. Dhe më djemë të të mikro pak si ma në ora. Levala që shqitujmë. Ta kështë jëmë djemë tash ishë dhe me në ndërë në nejnaj nëjësit në pak në levodhë jam hipë po më besani se kjo është kështë e një mjetë i malë që djemë policia me BMW 5-she që rajë kërëm bërë kërë ka blëku nëjëse, ta djemë dhëtë në pritë dhejtë në vjenë ajë kërëm bërë nuk e për masë nuk e pota. Jo, dhe më për mas nuk e kam kumbin, a i se dhët ta është dhët me këqit. Qaj dhe në ku përshkun, se dhët me pita thot tjetërin. Qa dhe izëm dëblat. Dejt nga vjendja, ma i dikën në ofër është, a i në hundët me kolak, sa i e mush gaz. A i e mush full, full, full. Dhe 39 minuta dhem i kejna, kështu të lujnë e zdhem. A mush e ka pa gaz ta njësi. Kumet ve? Qaj dhem tol është, hajt. Ets, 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 ets. Kështë që dhëzëm ku dhëna me në qku. Së po më ku e të syjnë i dhëm. Ishtë ka ma fëtje me valam, po nuk e ko mund tu. Tira të vetë i dhëm, ka me bo me valam. Se i kena dhëm edhe tira, këtë asë i shëmë që se mesë mësë jauni. Qënë dhëm kë kam ju një tjetër. Aj ma i shpejtë si na. Unë në nëpërësjelë të ty në diku, ma. Kësha po se djemë notë me koma interesanta, në mja po dhe drita të rati bojnë. Kësh ka eshe e rrugën, se kësh të e kru s'yni, kru s'yni, kru kru. Këshana. Ka në salu djemë kërë shumë të fota në mole djemë. Sa është nuk e di që fa e kemë gafë. Kështë fa vënë është gafë 5, po më do këtë mu.
7 golf pass. Edhe 26 minuta jam i kina. Nejse 26 kil... Po të 25 se që mi, o? Se për njëgjë jam si mas kilometrës, 1 minut 1 kilometrë, shumë goti ty e në gjimë dupe. Edhe jam goti më rëtëm atje, nuk e di sa minuta i kina bo. Nuk e di asën. Ta që këshim jam në fund full naftë e kam. Kam ju në në komplejt jam, temin personal, temin. Ku me djenë se s'pe mu shgazëm hangër venë ta me mu që ben vjetin që policia që policia kizi abot nuk ozojnë djenë sa me në abot edhe mi goma shpejt një vësën së nani bojnë edhe sa ma furat ku në kështë djenë gozojnë a me hi a i zë policia të shku para neve bërë aki edhe me neve është bërë aki edhe ju nuk e di djenë ta këshion djenë ta shapo në ndurë dere atje që në djem goti mërëtëm edhe 16 minuta pa në thetë edhe 13 km largë e kem ku kena me qukit prekëllic me këtë familje të zëspedia qka është ku me ti qka o djem nuk kam të koptua se në qka është po do djem pak migo ma qyshef se mëj me mëni ka me wow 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 djem jam t'i goa ekstrim shpejt sova njo gjallat njo e djem djem ku, këta shaj për mush gazë e no, pretëm dhe nuk po gëzej me qitë mërë sa tira është me kamerë që në djem wow, të i këtë qitë që cëla ke që kështë në djem ta shkena më këthuj, wow këna më këthuj, wow që për ku për hen, që e ku hen veç kështë në djem ku hen ta një Allah më shaj, po në makë që në djem policia ku janë, o. Po do t'jam i pak levollet, se nuk ma në zanë. Qedjam e këshima gëzina minë sa ma furat këq. Qedjam e shdak pak si iman me des. Ta këshim t'jam amuina minë në sa ma furat këq analijem. Po t'jam që ku mbro t'i shku për para neve. Ju kallë zëva t'jam se na e kena t'liushim edhe sa ma furat këq me i. Se jam në për cilë t'i ku mbap. Nej se t'jam edhe policia për blokën e rrugën këq asi shumë. Falem dhjet për ty, ne djem që ku nuk ka nol një keqe policia djem, si ju kalëzëva dhe njerë. Ka në nëzanë, sa i dhëtë me në kalëzëva e nëzanë, që ku ti më shëj? Jo djem shëtej. Shëfer jam, a? Policia ti, me ato dritat e ka qëtë djem në qëtër të ko ka fenolja dikën, me disë rrugë e pas ka me nol kamionin. Me disë rrugë djem që kjo të esë. Ja, ja djem, dojna me shti këto mirë. Hajde kam becet, qëtë djem ajo të esë, ku mbe. Qëta këshim djem të ashtina mi e këtu në ven që e djem rënum këtu të ven e nejsi djem vesh të aprikom tyhen edhe për përfëndujna qëtë se e banëm qëtë transport nejsi djem unë për përfëndaj videon shpresaj djem se ju ka pëlqy nejsi ju ka pëlqy djem t'i bojna 20 lojka për qëtë video falem ndirët për juve tonve shkën nga një banë e share, subscribe, komente djem a ju ka pëlqy a ju që këtë transport e se bona dhe i qëtash falem ndirë për tonve tung tung.